Të nderuar miq të zërit të Amerikës, jam Keita Kostreci, këtu nga Uashingtoni dhe ju njoftojmë pikrisht nga këtu nga afër ndërtesës së Kapitolit për t'ju treguar se çfarë atmosfere është sot në Uashington, ndërkohë që kanë filluar masat e sigurisë të vendosen në pritje të inaugurimit, ceremonisë së inaugurimit të presidentit të zgjedhur Joe Biden javën e ardhshme më 20 janar. Siç mund ta shikoni këtu është të zgjeruar perimetri I sigurisë, pra që sot që gati një javë më përpara, ndërkohë që janë vënë gjatë qytetorëve kryesore të Uashingtonit gardhe prej metalit për të mos lejuar qarkullimin e automjeteve dhe për të marrë masat për një siguri që megjithëse në çdo vit presidencial, çdo vit inaugurimi presidencial është I zakonshëm, këtë radhë është edhe më I përforcuar duke pasur parasysh se është një situatë pasakont që është krijuar që para një jave prej sulmit që u bë në Kapitol pikrisht në ndërtesën pra që shohim këtu mbrapa dhe për këtë arsye janë marrë të gjitha po merren të gjitha masat e sigurisë që të shmangen incidente të ndryshme. Për këtë arsye, jo vetëm autoritetet e zakonshme ose forcat e zakonshme të rendit të Washington DC-s, të Kapitolit, janë angazhuar, por edhe numri trupave të gardës që gjithashtu është I zakonshëm në raste të tilla, është shumë më I madh në fakt, edhe sot ka pasur njoftime që ky numër do të arrijë në 20.000 dhe nëse bëjmë një krahasim me 4 vjet më parë kur u inaugurua presidenti Donald Trump, bëi fjalë për rreth 7.000 trupa të gardës kombëtare, të cilat do të vinë nga pjesë nga shtete të ndryshme të Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë siç e thash, pikrisht bëhet fjalë për një situatë të tensionuar pas sulmit të javës kaluar dhe këtu në Washington FBI-ja ka njoftuar madje për paralajmërime të ndryshme që mund të ketë përpjekje për incidente të dhunshme në Washington, duke pasur parasysh situatën e nderë. Por përpara se t'ju flasim për këtë, vetëm për t'ju sjell pak në perspektivë, jemi edhe këtu fare afër para zërit Amerikës, atje ku ne transmetojmë për ju çdo ditë. Kështu që edhe për të ardhur në vendin ton punës e zëri Amerikës për të njoftuar kishte pak vështirësi pikrisht për këtyre masave të sigurisë pra që po merren. Makinat kanë pak vështirësi, trafiku ka pak vështirësi që të qarkullojë pikrisht në këtë ditë kur filloi dhe shtrëngimi I masave. Atëherë pra dje FBI-ja pati një konferencë shtypi ku njoftoi shtypin dhe publikun lidhur me ngjarjet e javës së kaluar dhe me atë që mund të pritet ose me masat që po merren që të parandalohet një përsëritje e ngjarjeve të tilla në Kapitol. Siç mund ta mbani mend, ishte një pamje pasakont kur personat turmës që mbështesin presidentin Donald Trump shkuan në Kapitol dhe hynë në Kapitol me forcë. Dhe këtu shohim pra një autobus me forcat e me pjestar të gardës kombëtare, pra si që shikoni nuk e dija ishte dukshme të cilët po qarkullojnë në Washington. Pra I rikthemi dhe njëherë këtyre masave të sigurisë çfarë tha FBI-ja dje, bëhet fjalë për 160 çështje që janë hapur lidhur me ngjarjet e së mërkurës së kaluar, bëhet fjalë për 100.000 video dhe fotografi që kanë marrë autoritetet si informacion pra për të vazhduar operacionin e tyre për gjetjen e personave të për ju kërkojmë falje, duhet largohemi pak me shpejtësi nga rruga sepse shikojmë që po vijnë autobuzat të ndryshëm me forca të gardës ose pjesëtar të forcave të ndryshme të cilët janë këtu për sigurinë. Pra ndërkohë që bëhet një operacion I zgjeruar I FBI-së i autoriteteve të tjera të rendit në shkallë kombëtare, njëkohësisht me këtë vazhdojnë masat për të siguruar një ambient të qetë dhe pa incidente për inaugurimin. Pikërisht në valën e paralajmërimeve se persona që mund të konsiderohen ekstremist mund të nisen për në Washington DC për të shkaktuar përsëri incidente. Pra bëhet fjalë për një situatë të pazakontë të sigurie dhe autoritetet kanë thënë që do të marrin të gjitha masat që ceremonia
të shkojë mirë, që të mos ketë probleme dhe kanë garantuar pra qetësinë. Megjithatë ata nuk po bëjnë megjithatë ata po përgatiten për çdo lloj skenari, pra për çdo lloj mundësie që mund të ketë pikërisht në atë ditë pra në 20 janar. Si shikoni makinat e policisë. FBI-ja dhe autoritetet e tjera kanë dhënë njoftime dhe shpjegime lidhur me situatën e krijuar javën e kaluar, edhe për shkak të kritikave, pra sepse nuk ishin të përgatitur autoritetet e rendit, policia e Kapitolit, që të mbronte Kapitolin ditën e mërkurë. Dhe për këtë arsye, tashmë jo vetëm që FBI-ja dhe autoritetet e tjera po njoftojnë për ato masa që janë marrë, për ato që po bëhet, por nga ana tjetër edhe si thua po japin disa shpjegime se cilat ishin arsyet e tyre. E para që nuk e prisnin që situata të përshkallëzoja aq keq dhe e dyta një nga arsyet e tjera që kanë dhënë ishte sepse duke pasur parasysh protestat e verës ku u kritikuan për vendosjen e masave të shumë të rrepta të sigurisë dhe personave të policisë dhe të rendit, ata nuk donin të përsërisnin një skenar të tillë, por sigurisht si çupa më vonë do të kishte qenë nevojshme një gjë e tillë. Duhet kemi parasysh që përveç këtyre masave të sigurisë që po shohim këtu në këtë ditë të bukur të Uashingtonit, një dramë tjetër po zhvillohet brenda mureve të kësaj ndërtese, brenda Kapitolit, ku po zhvillohet procesi për ngritjen e akuzave për shkarkimin e presidentit Donald Trump, një rast i pashembullt ku është hera e parë që një president amerikan ndaj tij ngrihen dy herë akuza për shkarkim, pra ndërsa është në detyrë, ashtu siç u ngritën një vit më parë, po ngrihen edhe këtë radhë lidhur me ashtu siç janë shprehur ata që kanë ngritur akuzat, demokratët e Kongresit për nxitjen e dhunës ditën e mërkurë. Kjo seancë ka filluar që në orët e para të mëngjesit dhe është e pritshme që dhoma e përfaqësuesve t'i miratojë këto akuza ndaj presidentit dhe më pas çështja të kalojë në Senat, gjë që e bën pak më të paqartë ecurinë atje, pra nuk dihet nëse Senati do të mund të mbledhë votat e nevojshme duke pasur parasysh që jo shumë republikanë do të votojnë për vendimin për të shkarkuar presidentin, nëse do të ketë pra votat e nevojshme për të shkarkuar presidentin Donald Trump. Sigurisht që kjo është një kohë e pashëmbullt këtu në kryeqytetin e Shteteve të Bashkuara, ku po përplasë një situatë e nderë sigurie me një ritual që ka hyrë në traditën amerikane prej qindra vitesh, pra për transferimin e pushtetit, që deri në këtë vit ka qenë një ritual i zakonshëm, një pjesë e traditës amerikane, pra ku njëri president, qoftë demokrat ose republikan, i kalon paqësisht pushtetin një presidenti tjetër, gjë që këtë radhë nuk ka për të ndodhur, sepse presidenti Donald Trump ka thënë që nuk do të jetë i pranishëm në ceremoninë e 20 janarit. Ndërkohë, presidenti i zgjedhur Joe Biden ka thënë dhe duke pasur parasysh situatën në cilën ndohemi, se nuk i druhet pra ceremonisë, nuk ka frikë pra se mund të ndodhi në një gjë e pasakontë. Nuk duhet harruar që sigurisht jemi në mes të një pandemie dhe para se ta acarohej kjo lloj situata e sigurisë, nuk pritej që të kishte turma të mëdha gjatë ditës së inaugurimit, sepse edhe ekipi i presidentit zgjedhur Joe Biden donte që të kishte masa të rrepta për distancimin fizik mes njerëzve. Dhe sigurisht një pjesë e rëndësishme të cilës ai ka vënë theksin të programit të tij është lufta kundër pandemisë. Dhe duke pasur parasysh se rritjen e numrit të rasteve, duke pasur parasysh situatën delikate me këtë rast, edhe më parë dije që nuk do të merrnin pjesë ai shumë veta, por tani me ato që kanë ndodhur, ky numër mund të jetë edhe më i reduktuar i personave që do të lejohen të marrin pjesë në ceremoni vetëm me ftesa. Dhe sigurisht do të ketë edhe më shumë kujdes nga ana e autoriteteve. Masat nuk janë marrë vetëm nga autoritetet e rendit, por kemi parë orët e fundit edhe njoftime për shembull Airbnb, që është një aplikacion ku njerëzit mund të marrin
apartamente ose shtëpi me qira nga persona që I kanë këto shtëpi dhe apartamente, kanë anulluar të gjitha ato prenotimet që mund të kenë pasur për këtë për të mos shtuar më tej, si thua, turma të pa kontrolluara. Masat edhe hotelet e Uashingtonit janë valën e e shqyrtimin dhe atyre masave që do të marrin që dhe ato të kenë kontributin e tyre që kjo ceremoni javën e ardhshme të jetë sa më e qetë dhe të shkoj me sa më pak probleme. Tu jemi pranë në një fare pranë Kapitolit dhe si thuash në zemrën e Uashingtonit dhe pikrisht kjo zonë që ishte aq e tensionuar me ato skena ishte të pazakonta javës që kaloi duket se ju kthyer I është kthyer pak a shumë normalitetit dhe jo vetëm politikanët po dhe publiku amerikan shpresojnë që e tillë të mbetet gjendja. Një nga arsyet që ka pasur shqetësime pas mërkurës kaluar është se pati paralajmërime që do të ketë protesta edhe jo vetëm në Washington, por edhe në kryeqytetet dhe në kapitolet e veçanta të shteteve. Kështu që kjo I ka vënë në gatishmëri të lartë autoritetet në gjithë vendin. Siç mund të shikojmë në distancë, pra ka garde të tjera në ato që quhet këtu është fillimi I shëtitores së Washingtonit, shëtitores kombëtare të Washingtonit, ku po janë që sot kanë filluar të vendosen gardet, kanë filluar që të bllokohet perimetri që të mos lejohen pra njerëzit të qarkullojnë lirisht dhe me javën e ardhshme këto masa vetëm do të përforcohen, madje nga e hëna pritet që të jetë një gjendje emergjence për Washingtonin që do ta bënte më të lehtë dhe më të përshtatshme për forcat e rendit, pra që të jenë në gjendje që të kontrollojnë kush hyn, kush del, kush kalon në rrugë dhe për të pasur një farë kontrolli në situatën e kryeqytetit dhe më e rëndësishmja për të bërë të mundur që kjo ceremoni të kalojë e qetë dhe ndoshta mbas kësaj ceremonie të mendohet se si do të vazhdojë më tepër politika amerikane, se si do të zbatohet programi I presidentit të zgjedhur Joe Biden dhe nën presidentes së zgjedhur Kamala Harris më njëherë pasi ata të bëjnë betimin. Siç mund ta shihni ka disa njerëz, por nuk ka shumë turma, si thuash, në Washington, njerëzit po shijojnë këtë ditë, ndërkohë që bashkëtojnë nga njëra anë një kënaqësi e daljes në rrugët e kryeqytetit të Washingtonit me një operacion masiv të marrjes së masave të sigurisë. Kështu pra të nderuar miq të zërit të Amerikës, ju sollëm një jo vetëm një përmbledhje të informacioneve më të fundit lidhur me ditën e sotme dhe me javën e fundit këtu në Washington, por si thuash edhe një atmosferë nga afër se si duket pra kjo skenë, si duket ky vend që është historik pikrisht për faktin se këtu zhvillohen ndër ritualet më të rëndësishme të Amerikës. Përfshirë dhe ndoshta më e rëndësishmja transferimi pushtetit, ceremonia e inaugurimit ku president pas presidenti kanë bërë betimin, kanë paraqitur programin e tyre, kanë folur për ato që duan të realizojnë për amerikanët dhe është e vështirë të mendoj për një vit tjetër ku një ceremoni e tillë ka pasur më shumë rëndësi sesa këtë radhë, duke pasur parasysh situatën që kemi kaluar, jo vetëm me pandeminë, por edhe me dramën e politike zhvilluar këtu në Washington, që rreth periudhës së zgjedhjeve e deri në këto momente kur flasim sot, ndoshta kjo dramë do të jetë akoma duke u zhvilluar edhe ditën e ceremonisë së inaugurimit dhe në ditët e mëpasshme. Jam Keita Kostreci nga Zëri I Amerikës, ju përshëndes nga Washingtoni.
Literally, isn't that amazing that an elder is doing that? Hell yeah. Like, excuse me, like, she'll do all the time in front of us, like, someone like,